menaxher, unë kom qenë edhe në kohën e komunizmit edhe atër kishte njerës që menaxher, ishin e pozita menaxheriale, po që nuk i bëj këtë tërë fort adult pozitiva negativ, vesë më rëndësi ishte me qenë mirë me klasën politike, me qenë mirë ka pak edhe me klasën punëtore, pra që se në atë kohë edhe punëtore të zgjelshin, në atë kohë ti më spëkon i drejtë edhe përparimtarë, punëtore nuk zgjelshin, përveç nëse politika diktojke. Nështë atash, kur jenë në sektorin privat, pra përdo mi motivu të rritë që ju nëse hinin punë, të dikush, ju e keni një marveshje, një kontratë për të kryer një punë. Sa? Ajo nën kupton që është në suazat e aftësive profesionale që i ka, se të gjitha nuk mund përshkruhen dhe nuk jeni të punu për askën veç për veti. Unë shumë shpesh, ma djenë trajnimet e mija, mundona që stafit mi u potencu, sa me fat jënë që kanë një vend pune, që në mëngjes kanë ku me dalë, që kanë ku me shit vetën e tyre, se deri para disa ditëve, pa qenë që atë kompani nuk i ka njoftë kërkosh, do më thone kanë mundësin me e maksimumin e tyre për mi njoftë tjerët, mi njoftë, ndash furnitorë, ndash investitorë, ndash klientat, me jep maksimumin aty, ata besojnë që kërkush s'pëm shetë dhe pse me bone këtë punë, sështë me rëndësi se mu s'pëm adinë, po nuk e din që me dëvërtet ka sy edhe vesh që shohin edhe që ja u din, që ka shumë punonjës. Nëse e ke morë pagën, ta kanë ditë. Se e ke morë pagën. Nëse s'ta kanë ditë, s'ki me morë asë pagën. Por, në asë kush nuk mundet me mendu që puna kontinuale edhe puna dinamike, alternative, kanë dalim në takime me menaxherin kryesor. Për arsye se janë punë kontinuale, punon, takimet janë ma të rolla, nëse në punët komerciale, janë takimet ma të gjeshuna. Sikur ministri, një ministri, caktum i punëve tjashme. Ma dhe komarë informacione se ato takimet. Ato janë takimet gjithë me nxjes, blisë takime ka gjithë me nxjes. Nësa me në njërë se rësor nuk ka nevoj me pos takime. Marë informacione që takimet të cilat i bënë ju me punon si tuaj, nuk quen vetëm takime, po si lojt trajnime, sepse ju aqë shumë jep një informacione për ta, që unë mund të them që janë me fatë që ka një lider, u thetë si ju, për balë tyre që me marë ato lojt informacione të cilat njerëzit paguajnë para për me i marë. E ju jep një gjdo ditë për tuajse. Realisht, ajo që ju thëtë, une po edukoj pja parsimim shtisë, por që aja si mim shtes do të qëndroj në kukën e ti. Sakt. Dhe aja mund të përdor për avancimet veta, por mund të përdor të konkurencë edhe për kundërshtim edhe për konkurencë ndaj mësusit që e ka mësue. Për arsye se e ka të vetën tash, ja ke dhonë edhe e ka mësue. Një pjesë e madhe të kolegëve që kanë levizën ka unë, sidomos mund të dhonë të gjithë janë në pozitat larta, të gjithë kanë poga, e të jashtëzakonisht të larta.